Demokrati Eliot Engel I bëri e hom faktit se gjatë dekadave Republikanët dhe Demokratët kanë ndjekur një politik dypartiake ndaj rajonit të Ballkanit. I hope that whatever administration we have Unë shpresoj që çfarëdo administrate të kemi, cili ndo president apo kongres, duhet ta kuptojmë se është mirë për Shtetet e Bashkuara të sigurohet që liria të përparohet në gjithë botën, jo vetëm për të mirën e këtij rajoni, por edhe për të mirën e Shteteve të Bashkuara. Ish sekretari amerikan e shtetit gjatë administratës së ish presidentit Bill Clinton Madeleine Albright tha se diskutimi vinte në një moment shumë të rëndësishëm për politikën e jashtme amerikane. My hope is that next week will mark a turning point of the page where we Shpresa ime është që javën e ardhshme të shënojmë një pikëthese ku të mund të kemi një fillim të ri pas 4 vitesh dështimi dhe të fillojmë të largohemi nga qasja e pabalancuar e administratës Trump ndaj Kosovës dhe Serbisë, tha ajo duke përdorur një gjutë ngjashme me atë të kandidatit demokrat Joe Biden. Edhe zoti Engel tha se shpreson që Shtetet e Bashkuara të kthehen një roli tradicional në marrëdhëniet e jashtme. Por administrata e presidentit Donald Trump thotë se është pikërisht mënyra e saj jo tradicionale që I dha një shtysë të re bisedimeve Kosovë-Serbi me rënien dakord për një normalizim ekonomik muajin e kaluar në një takim të parë të një profili të tillë të lartë në shtëpinë e bardhë. Në ceremoninë e shtëpisë së bardhë, presidenti Donald Trump tha se pas vitesh negociatash të dështuara, administrata ime propozoi një rrugë të re për të kapërcyer ndasitë. Duke u përqendruar te krijimi I vendeve të punës dhe rritja ekonomike, të dyja vendet ishin në gjendje të realizonin një arritje të madhe. Por nuk është ende e qartë se si do të ndikojë një politikë e tillë tek një marrëveshje përfundimtare mes dy vendeve, pengesa më e madhe ndaj së cilës është mosnjohja e pavarësisë së Kosovës nga Serbia. Për organizatorin e diskutimit, profesorin e Universitetit të Kolumbias, David Phillips, nuk do të ketë paqe derisa të ketë normalizim. In my mind, normalization means that... Si pas mendimit tim, normalizim do të thotë që Serbia ta pranojë se ka humbur Kosovën për shkak të krimeve që bëri Miloševiqi, që Kosova është një vend I pavarur dhe kjo nuk do të ndryshojë kurrë, nuk ka kthim mbrapa. Gjenerali Wesley Clark ishte komandanti I forcave të NATO-s kur alianca ndërmori bombardime për të ndalur fushatën e Miloševiqit dhe forcave serbe ndaj Kosovës. A I vlerësoj arritjet e Kosovës. Now the challenge is to build a strong... Tani sfida është të ndërtohet një shtet I fort ekonomikisht dhe politikisht në një nga rajonet më të vështira të botës. Kongresmeni Engel, duke vlerësuar angazhimin për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike mes Kosovës dhe Izraelit, gjë që u bë e njohur për herë të parë si një nga pikat e marrëveshjes së shtëpisë së bardhë, tha se ashtu si Izraeli dhe vendet arabe po fillojnë të punojnë bashkë, ashtu duhet të ndodhë edhe në Ballkan. I'd like to see in the Balkans with Albanians and... Do të doja të shiha në Ballkan me shqiptar dhe serb dhe malazez dhe të gjithë popujt që të punojnë së bashku. Jetojnë në një rajon shumë të vogël, por është më mirë për të dyja palët ose të gjitha palët nëse ata punojnë së bashku dhe njohin njëri tjetrin, tha ai. Për Zërin e Amerikës, Keta Kostreci, Washington.